Jemi rikthyer në breaking për të diskutuar sërish rreth asaj çështje që po konsiderohet një skandal dhe dita ditës po përshkallëzohet. E kam fjalën për mbetjet që pritet të kthehen në Shqipëri, mbetjet që u nisën për në Tajland dhe më pas Tajlanda i ka kthyer anija me 816 tonë mbetje toksike, se çfarë ka ndodhur, se si ja shiti firma Kurum, kompanisë Sokolaj, këto mbetje për oksid hekurit, të paktën kështu deklarohet nga dokumentat të faturat e shitjes, dhe se çfarë rreziku sjellin këto mbetje për qytetarët shqiptar aq më tepër që kanë qëndruar për një kohë të gjatë në portin e Durrësit. Unë kam kënaqësinë të kem në një lidhje direkte në këto momente zotin Abdullah Diku, ekspert për çështjet e mjedisit. Përshëndetje, mirë se vjen në Breaking, zoti Diku. Përshëndetje, faleminderit. 816 tonë mbetje të konsideruara të rrezikshme. Për çfarë bëhet fjalë? Dhe si ka mundësi që të paktën nga hulumtimet që janë bërë deri tani, është shënuar oksid hekuri, kur në fakt nuk pas kërka qënë oksid hekuri? Atëherë, së pari, informacionet zyrtare janë fare të kufizuara për këtë gjë, pra ku ka qenë lënda bazë, ku janë gjeneruar këto mbetje, ku janë magazinuar, si janë transportuar dhe si është e mundur që janë depozituar në portin e Durrësit, përsa kohë që rezultojnë që kanë qenë mbetje të tilla toksike, të pa konservuara me asnjë masë parandaluese për të mos dëmtuar shëndetin dhe ambientin. Pra, është informacion krejt i klasifikuar, po them unë, i fshehur, jo i publikuar, i cili na ka dhënë përballë një rreziku të madh, i cili jo vetëm që mund të jetë rast i izoluar, por besoj e keni gjuar, së fondmi është ricikluar edhe ligji për menaxhimin e integruar të mbetjeve, publikuar në faqen e Ministrisë Mjedisit për të rikthyer. Po, ka një propozim, po. Pikërisht. Atëherë, në frymën e këtij ligji, ka një hap mrapa krahasuar me ligjin ekzistues të vitit 2011 për të njëjtën gjë. Nëse ligji i vitit 2011 ishte i parafruar plotësisht me direktivën përkatëse të Bashkimit Evropian, ligji i vitit 2024, pra 13 vjet më i ri, është i parafruar pjesërisht. Edhe kjo lidhet pastaj me artificat që kanë bënë me element të tillë, siç është rasti i eksportit ilegal të mbetjeve, pra eksporti pa autorizuar zyrtarisht të mbetjeve, në një vend tjetër siç është një vend me demokraci të dobët, siç janë Filipinat në rastin konkret, më sa kam dëgjuar. Pra fatin e keq mungon informacioni zyrtar që ne gjykojmë realisht se çfarë dhe si këto mbetje kanë përfunduar atje, dhe që mbi gjitha cili është destinacioni final, për sa kohë që këto mbetje nuk do të depozitohen atje ku janë nisur, me shumë mundësi do të kthehen në vendin e origjinës. Dhe si do të azgjësohen më pas këto mbetje? Siç ndodh me çdo rast tjetër të ngjashëm, pa që mbetje të tilla kthehen në vendin e origjinës dhe trajtohen aty. Për fatin e keq, ne nuk kemi kapacitete për t'i menaxhuar këto mbetje, për t'i trajtuar, për t'i përpunuar dhe për t'i azgjësuar. Fakti që këto kanë ikur ilegalisht në një vend të tillë, pra për t'u fshehur nga sytë publikut, nga sytë e organeve ligjzbatuese, të gjithë marrëveshje ndërkombëtare për Shqipëri është pjesë, do të thotë që do të kemi probleme të mëdha kur të kthehen, dhe mënyra se si ato do të magazinohen, sepse është një sasi relativisht e madhe, rreth 816 tonë, po. Dhe kërkojnë shumë hapësirë, po mbi gjitha kërkojnë shumë kapacitete përpunuese të tyre. Ne kemi eksportuar mbetje të rrezikshme, por mbetje të rrezikshme i kemi eksportuar kryesisht në ato vende nga ku kanë ardhur, kujtojmë atë hotspotin e Bajzës në Shkodër, pra kanë qenë kryesisht kimikate të destinuar për sektorin e bujqësisë, cilët kaluan atë periudhën e skadencës dhe janë kthyer mbrapsht për t'u azgjësuar në Gjermani. Ndërsa në rast i tillë, ne besoj se kemi pasur të paktën zyrtarisht një situatë tjetër ngjashme për të thënë se si u veprua atëherë dhe si mund veprohet tani. Pra është një enigmë e madhe, edhe fati i këtyre mbetjeve që do vinë, por mbi gjitha është një enigmë e madhe se si është e mundur që një sasi, një volum i tillë mbetjesh arrin të kalojë në një hapësirë kaq të madhe transoqeanike,
pa asnjë informacion zyrtar nga shteti shqiptar si vend i origjinës tyre. Atëherë, në Dogan, këto mbetje janë paraqitur me një dokument ku në faturën e shitjes shënohej oksid hekuri. Dhe eksporti i oksidit të hekurit është i lejuar pasi nuk konsiderohet i rrezikshëm, zoti Diku. Po përderisa është kthyer mbrapsht kjo ngarkesë, tregon që nuk ka qenë oksid hekuri. Për çfarë mund të bëhet fjalë dhe mbi të gjitha ajo që është më e rëndësishmja? Çfarë rreziku paraqesin këto lëndë për qytetarët duke marrë parasysh edhe faktin që kanë qëndruar në një ambient të hapur në kalatat e Durrësit për një kohë të gjatë, duke rrezikuar jo vetëm jetën e punonjësve të portit të Durrësit, por edhe të qytetarëve të këtij qyteti? Atëherë, nëse bëhet fjalë për kompaninë Kurum, dihet që këto janë mbetje me shumë mundësi, për sa të kohë që nuk ka informacion zyrtar, mund të jenë mbetje nga përpunimi i metaleve në kombinatin metalurgjik të Elbasanit. Përpunimi i materialeve të tilla apo mbetjet që rezultojnë nga materialet të tilla, elementi më i rrezikshëm pasi mund të jetë kromi 6 valent, i cili është një element kancerogjen. Është kancerogjen edhe në zonën ku edhe në vendin ku është prodhuar, pra te kombinati metalurgjik, por edhe në zonat ku zakonisht ai depozitohet. Element tjetër mundet të jenë mbetje të zinkut, që gjithashtu është një metal i rëndë edhe po ashtu kancerogjen. Pra këto të paktën janë dy elementet që thuash që mund të jenë baza ndotëse e këtyre mbetjeve apo elementi kryesor aktiv i këtyre mbetjeve. Sa kone nuk kemi kapacitetet të tilla për punuese në Shqipëri, do të ishte mirë, edhe kjo duhet parashikuar që kur ka filluar aktiviteti i kompanisë Kurum për tretimin e metaleve, duheshin parashikuar masat menaxhuese të tyre, pra ku duhet depozitoheshin, si duhet izoloheshin dhe cili do të ishte destinacioni final. Fakti që janë depozituar në kalatat e Durrësit, pra në një mjedis të hapur, sigurisht që ka rrezikuar krejt ekosistemin aty, pra kuptohet që ato kanë qenë në efekt në shi. Çfarë dëme shkakton? Ju si ekspert besoj i njini. Kromi 6 valent është një nga elementet më kancerogjen që prodhon për industri bashkë me zinën, pra të dy janë helme të rënda, po themu, cilat depozitohen në sistemet e organizmave gjallë dhe që shkaktojnë më së paku kancer, që është arsye e vdekjes. Kjo që kanë ndotur masivisht pastaj gjithë kalat, po dhe bregdetin e Durrësit me siguri, sepse nëse nuk kanë pas sisteme që nuk besoj e kanë pasur, gjitha e vërtimat mbetesh të patur në sistem izolimi, pra të jenë kapsuluar, po themu, mos qenë kontakt me hajrin apo ujin, është e pamundur i volumit të mbetesh. Atëherë sigurisht që krejt ato çfarë kanë gjeneruar rreshtet e shiut, çka kanë shpëlar rreshtet e shiut nga këto mbetje ka përfunduar në det, duke ndotur, duke rritur toksicitetin e ujërave të bregdetit Durrësit. Dhe pa diskutim që e gjitha kjo sjell një rrezik shumë të madh për jetën e qytetarëve shqiptar. E tha dhe pak më parë që këto lënd të rrezikshme do të kthehen në vendin e origjinës, pra do të kthehen në Shqipëri dhe ne nuk e kemi infrastrukturën e durë, nuk kemi kapacitetet për t'i azgjësuar. Për fatin e keq nuk e keni. Cila do të ishte zgjidhja në këto raste? Sepse janë në rrugës, janë nisur nga Tajlanda anijet. Ne kemi një rast të kapsulimit të mbetjeve të fabrikës Bakrit në Rubik në Mirdit. Kapsulimi është bërë me mbështetjen e projektit Bashkimit Evropian. Gjitha mbetjet cilat përmbanin element tillë helmues, pra që derivojnë nga përpunimi i Bakrit, janë vendosur një fush me argjilë, argjilë është e papërshkueshme nga ujë, pra janë vendosur mbetjet aty, janë kapsuluar dhe është mbyllur një herë mirë, si të thuash, problemi i mbetjeve nga kjo fabrikë. Ky do të ishte rasti më i keq i mundshëm, por që është më e mira në këtë rast. Pra nuk është se kemi zgjidhje vetme që ne mund të implementojmë këtu. Rasti ideal do të ishte që këto të përpunoshin në vendet posaçme përmes djegjes në temperaturat larta apo përmes riciklimit të tyre në industrinë metalurgjike. Por që për fatin e keq në Ballkan paktën ne nuk kemi gjëra të tilla, kështu që kam frikë se
një sasi e tillë mbetesh do të përfundojë në kapsulim, në mos do lihen natyrë dhe pastaj. Në rastin më të mirë do të përfundojë në kapsulim sepse mund të lihen në natyrë duke sjell pasoja katastrofike, le të themi, apo jo. Pa dashur të përhapim panik, por jemi përballë një situate vërtet serioze, për cilën duhen marr masa të menjëhershme. Tash ne nuk dim mirë historinë e mbetjeve, shpresoj shumë që mos kenë pas elementa radioaktiviteti, pra të mos jenë mbetje radioaktive. Besoj mbani mend vite më parë, para 20-25 vitesh është përfolur shumë sikur në Shqipëri është importuar hekur me përmbajtje radioaktive. Dhe shpresoj shumë që të mos ketë që në vërtet histori atëherë, dhe të mos ketë element të tillë radioaktiviteti në këto mbetje që përflitet. Sepse do të merret të tjera për masa pastaj. Sigurisht, do të ishim shumë më të saktë, shumë më, si të thuash, më informuos në rast se do të dinim përbërjen, pra analizën e rrymës së këtyre mbetjeve, të cilat flitet. Dhe për fatin e keq, institucionet shtetërore nuk po flasin, nuk po tregojnë paktën se çfarë ka në këtë listë mbetjesh dhe nga kanarës janë gjeneruar, cili do të jetë destinacioni i tyre. Zoti Diku, ju si ekspert, si mendoni, cili institucion ka çeduar në lidhje me menaxhimin e këtyre mbetjeve? Kam çeduar gjitha institucionet e shtetit shqiptar. Së pari, Ministria e Mjedisit, Agjencia Kombëtare e Mjedisit, doganat shqiptare, autoriteti portuar, pra janë një sërë strukturës cilat duhet të menaxhonin më mirë situatën dhe duhet të regoshin profesionist në këtë. Shiko, nuk mjafton vetëm emri oksid hekuri për të shkruar në etiketë dhe të lejohet të eksportohet diçka. Shqipëria është pjesë e marrëveshje e traktatëve ndërkombëtare për parandalimin e eksportit mbetjeve të rrezikshme, të pa certifikuar, pa autorizuar, por një rast i tillë tregon që është fshehur me dashje ajo që është transportuar dhe kjo është një shenjë keqe apo një njollë keqe për Shqipërinë, njollë zezë për Shqipërinë, e cila lejon përmes gjithë strukturave të saj lizbatuese që një volum i tillë mbetjesh jo vetëm të eksportohet ilegalisht, por dhe të kamuflohet me emra të tillë. Emra të fshehur produkti, pra nëse ka qenë zinc është shkruar oksid hekuri, apo nëse kanë qenë element me përmbajtje toksike do duhet ishin të listuar aty. Dhe tregon pra dështimin e institucioneve tona pa aftësinë e tyre për të kontrolluar apo për të monitoruar çfarë del. Sigurisht ne kemi probleme në të drejtim, ne dimë historinë e barnave apo ilaçeve që përdorin, gjithuar që ndryshojnë nga ato që blihen në vendet rajonit apo në Europë po. Pra, përsa kohë që ne nuk jemi në gjendje të kontrollojmë atë që ka të bëjë me shëndetin tonë, të menjëhershëm, me jetën tonë, me barnat, kuptohet sa e vështirë dhe sa e pamundur duket për të kontrolluar se çfarë del nga Shqipëria. Është një situatë vërtet të serioze që pa diskutim kërkon në mobilizimin e gjithë strukturave shtetërore, aq më tepër për azgjesimin e këtyre mbetjeve të rrezikshme. Ju tha që azgjesimi i tyre kërkon standarde të përcaktuara nga edhe standarde të përcaktuara jo vetëm në vendin ton, por që nuk rrezikojnë le të themi jetën e qytetarëve, por për fat të keq kushton ky proces. Atëherë sa po hapa dhe njëherë ligjin aktual që është në fuqi për eksportin e mbetjeve, dhe thuhet që eksporti mbetjeve lejohet vetëm me autorizim të lëshuar nga ministri. Pra në këtë rast? Në këtë rast është ministri i turizmit dhe mjedisit, i cili duhet të ketë lëshuar zyrtarisht autorizimin përkatës për eksportin e këtyre mbetjeve. Pra neni 51 i ligjit dhe të vitit 2011, spekson që autorizimi për eksportin e mbetjeve lëshohet në përputhje me këtë ligj dhe nga ministri përkatës për mjedisin. Zoti Diku, ju falenderoj shumë për të gjitha opinionet dhe informacionet që ndatë me ne. Faleminderit juve. Le të shpresojmë që kjo situatë do të zgjidhet sa më shpejt. Kalojmë publicitet, rikthehemi pas pak.